Miqtë e mikeshat të faqes tonë, ju përshëndes për ditën e sotme, ndërkohë që vazhdojmë me hapjen edhe vendosjen nëpër vendet e koleksionit të ri, unë do t'ju tregoj akoma produkte në ofertë. Kemi produkte, pra kemi sete të tilla që vinë me kutia me 5 elemente, dizajne të ndryshme, firma të ndryshme, çmime të ndryshme për të cilat do t'i shpërndaj në story në mënyrë që ju të keni mundësi t'i shikoni tek e tek, që do të vinë me 50% skonto. Pra, nëse kjo shënon 22.000 lek, do ta keni në vlerën 11.000 lek të vjetra. Dërgesa nuk është falas edhe nëse merr 10 sete të tilla. Ndërkohë thjesht më ndiqni në story për të parë më shumë detaje të këtyre super produkteve që unë do ju shpërndaj. Fillojnë nga kompletet e Azizit që janë për shembull 15 e ju takon ta merrni 7500 lekë setin me 5 pjesë. Dhe më i shtrenjti është ky 30.000 lekë i Andi Wow si i takon të vi 15.000 lekë. Më ndiqni për të përfituar, sasia është vetëm kjo që shihni këtu dhe që unë pres të mbaroj shumë shpejt. Faleminderit!